Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kemi një pyetje tjetër, thuhet në pyetje na tregoni diçka për gruan e Ebu Lehebit. Bismillah, alhamdulillah wahdahu wa ba'd. Gruaja e Ebu Lehebit ishte gruaja e miqës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ebu Lehebi është miqja e tij e cila ka armiqsu Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nipin e vet, edhe e ka luftu vazhdimisht. Po njëjtën kohë edhe gruaja vet. Dhe Ebu Lehebi është quajtur Ebu Leheb për shkak thuhet se ka qenë shumë i bukur në fytyrë dhe ka pas këtë emër. Përndryshe Allahu Azza wa Jall e ka bërë shenjë Ebu Lehebin edhe gruan e vet në Kur'an. Ku ka zbrit komplet kaptinën e Kur'anit, një sure të shkurtër për Ebu Lehebin e për gruan e vet. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Tabba u shkatroft mallkimi qoftë mbi të, mbi Ebu Lehebin. Abi Lahab. Gruaja e tij është quajtur Ummu Jamila. Ummu Jamila. Mi po dietar kanë thonë se Allahu Azza wa Jall Ummu Jamila do thot nëna e bukurisë. Mi po Allahu Azza wa Jall ka thonë dietar nuk e ka përmend me emër për shkak se me emrin e saj, po vetëm si gruaja e tina, në nënçmuese ndaj sajna për shkak armiqësisë madhe edhe që e ka pas ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndaj familjes tina, ndaj islamit e kështu me radhë. Allahu Azza wa Jall për gruan e Ebu Lehebit ka thonë Kur'an sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatul hatab. Do të kam hu në zjarm dhata lahab, flak të madhe. Kush? Ebu Lehebi. Wa imra'atuhu hammalatul hatab, hatab edhe gruaja e saj e cila ka bajt thera ka bajt. Gruaja e Ebu Lehebit përveç që ka qenë e afërt me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam familjarisht, se gruaja e miqës, një të kohë ka qenë edhe fëmijë me Hatijën, gruan e pejgamberit sa ku ka jetu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe gruaja e Ebu Lehebit gjithashtu ka qenë vjera e dy vajzave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat për dy djemtë e saj, të cilat masanej i ka urdhëruar ata që me lshu dy qikat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ashtu ka ndodhur. Masanej me to është martu Uthmani radhiyallahu anhu, spari me Umm Kulthumin, e cila ka vdek, pastaj e ka marrë Rukiya. Kjo Allahu Azza wa Jalla ka përmend në Kur'an hammalatul hatab, ka bajt thera vazhdimisht. Edhe i ka qit para derës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe veni ku ka ecë, ku ka dalë për shtëpisë, që mu therr pejgamberit sallallahu alaihi wasallam to, dhe gjithashtu edhe shokëve vet, dhe vazhdimisht edhe i kanë nxit tjerët kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe kundër muslimanëve. Do ka qenë grua shumë armiqësore. Edhe ajo që e ka bërë që më mor fjala shumë për shkak se ka qenë gruaja e Ebu Lehebit. Ebu Lehebi ka pas fam të madhe, ka pas pasuri shumë ka pasën, po në njëjtën kohë ka qenë edhe i njohur shumë mesin e Kurajshve. Dhe kjo ka bërë që edhe kjo më bua njohur në armiqsinë e saj ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe të tjerë më marr fjalën e saj që më armiqsu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe muslimanët. Gruaja e Ebu Lehebit prej armiqësisë që ka pas, ka tentuar me myt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, në transmetim thuhet se ka shku tek qabja ku ka qenë duke ndajt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me disa shokë tina, edhe ka pas një guri të madh mi po cili ka qenë i zgjatur kështu, edhe me maje, me te. Edhe ka shku me myt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mi po Allahu Azza wa Jalla në ato momente ja ka marrë shikimin e saj. Ja ka marrë shikimin e saj, edhe ka pyet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e ka pas për para vetë, mi po nuk e ka pa. Siç thuhet në transmetim, edhe Abu Bekri edhe disa shokë i ka thonë, sa e ka pyet kush Muhamedi, kështu po do me bëu me to kështu. Pastaj kanë pyet sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë Allahu Azza ja ka marrë shikimin këto momente. Për mi tregue se s'ka mundësi kur gjë me bëu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe se Allahu Azza e mbron ata. Ajo përveç që ka bëu këto vepra, edhe ka nxit tjerë kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ka thonë që ku më dhon pasuri gjithashtu i ka pas tu se ka pas një zinxhir, sipas komentatorëve të Kuranit,
I cili ka pas vlerë të madhe, edhe ka thonë se kush për vrasjen e pejgamberit sa kush e ka si shpërblim. Andaj edhe është përmend në Kur'an çka fi jidiha hablum min masad. Në qafën e saj ka me pas ditën e gjykimit një zinxhir prej zjarit, hekur, i shkrim në qafën e saj, për kaq armiqësi ndërshkim që e ka pas ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ebu Lehebi thuhet se ka vdekur nga një smundje keqe shumë në bark, dhe thuhet se është qelë për asaj ere, saqë njerëzit kur kanë marrë me varrosën e kanë qu diku jashtë Mekës, edhe e kanë qitë nëpër gur, e kanë gjujtën, e kanë mbulu me gur për shkak erës keqe, janë largu prej tina. Kurse gruaja e tina thuhet se ka vdekur e ulur, Allahu Azza ja ka marrë shpirtin duke e ngulfatur në fët me atë zinxhirin që i ka pas në qafë, dhe e ka mbytur në mënyrë të trishtueshme. Gruaja e Abu Lehebit është një mësim për të gjithë ata që e luftojnë Islamin. Dhe ajo që ka mësuar me këtë mësimi është se muslimanët duhet me qenë të bindur në Allahun Azza wa Jall, se fitoria është me muslimanët, me ata që kanë frikë Allahun Azza wa Jall. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين thot Allahu Azza wa Jall. As mos u pikloni, as mos u dobësoni, çka Allahu Azza wa Jall është me besimtarët nëse jeni besimtarë. In kuntum mu'minin, nëse jeni devotshëm. Inna Allaha ma'al muttaqin, Allahu Azza wa Jall është me të devotshëm, wal aqibatu lil muttaqin, përfundimi i mirë është për të devotshmit. Po ajo çka kërkohet për besimtarit është që me durue në sprova të cilat të përjeton në rrugën e Allahut Azza, ashtu siç ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe shokët e tij, dhe kjo sure është mësim për gjithë ata që e luftojnë Islamin, e armiqsojnë Islamin, se çfarë përfundimi të keq kanë. Çfarë përfundimi të keq kanë, dhe se Islami nuk mundet asnjëherë, edhe as nuk ka mundësi me u fik drita e Islamit tamam, çu ka thonë Allahu Azza wa Jall në Kur'an. ولو كره المشركون ولو كره الكافرون, edhe nëse urrejnë idhujtarët, edhe nëse urrejnë jo besimtarët kanë Islamin, ai s'ka mundësi me u fikën, se drita Allahut Azza wa Jall nuk nxinet e as nuk fiket. Yuriduna yutfi'u nur Allah bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Dëshirojnë me fik dritën Allahut Azza wa Jall, Islamin pra, fenë e tina, me gojat e tyre, po s'ka mundësi. Allahu Azza wa Jall përkundërzi edhe më shumë rri, sa më shumë që luftohet Islami edhe më shumë ngritet, dhe kjo është mësim për besimtar që me bo sabër, me durue edhe me prish problemin nga ana Allahut Azza wa Jall, dhe se xheneti nuk fitohet ndryshe vetëm përmes provave dhe përmes durimit, e nuk ka pas një tjetër që është rrugë më shumë të ndinë Allahut Azza wa Jall se sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, çka thot ma udhi ahadun mithla ma udhitu fillah. Askush nuk është maltretu, kestrajtu në rrugën e Allahut Azza wa Jall sikurse jam maltretuar unë. Allahu Azza wa Jall na forcon fenë e tina, edhe na bëf me mund mësim për atyre të cilët e armiqsojnë edhe luftojnë Islamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.